Policia shtetit goditi një rast të mashtrimit kompjuterik. Në pranga përfunduan Qiria Topi 21 vjeq dhe Igen basha 18 vjeq, dërsa u proceduan penalisht 5 të tjerë mes të cilve 2 shtetës të huaj. Si pas policis në bashkëpunime njëri tjetrin, ata u vitin të dhenat e kartave bankare shtetasve të huaj, e më pas i përdonin ato për blerja online, të rinjë të merë një kryesisht telefonat celular. Mashtrimi u zvullua pas denoncimi të bërë nga një kompani celulare, të cilës i kishin shkaktuar një dëm prej afro 33 milion lekësh. Gjatë kontroleve në disa banesa, policia gjeti dhe sekuestroj disa telefonat celular, laptop, dokumente si dhe faturat në ndryshme bankare.